I kom shoktu në trafikonta, ku ka borin në përqonta. Nina sigur si në rjetë marimonga, ma holla jam o vetë bonda. Ku jën ata kishe mafiosha, hajde se pati që i tyben dhe lofsha. Me ma bo një cez, një qinë ti pofsha, edhe që bi, ku rofsha o vrofsha. Qa në të vesh mirë buft, kur bjën lof jam thujnë lartë kuft.